Maskat i marin 35 milion lek, grabitet në Elbasan farmacia e këngëtarit të njohur. Mësohet se persona të pa identifikuar kanë mbjedhur të gjithë medikamentet e një farmacie në Elbasan, vlera e të cilës kap shifrën e 35 milion lekve të vjetra. Mësohet se farmacia është në pronësi të bashkëshortes së këngëtarit Ylli Baka. Mbeten të paqarta rrethanat e vjedhjes dhe se përse policia e ka mbajtur të fshehtë.